Shikues të alert, mirë mbrëma. Do flasim sot në veçanti për sigurinë ushqimore, e sigurisht jo vetëm ushqimore, por ose më saktë në gjithë zinxhirin e vet, sepse këtu përfshihet edhe shëndeti i kafshëve, por në një këndvështrim tjetër. Jo siç e kemi parë në shumë emisione që janë bërë në fakt shumë puntata të programit Alert, por ndryshe, në kuadër të planit kombëtar të monitorimit mbetjeve. Është një plan që miratohet çdo vit me urdhër të Ministrit të Bujqësisë dhe zbatohet nga dy institucione tashmë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit dhe Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve. Ky plan raportohet çdo vit pasardhës në Bruksel në muajin qershor dhe ka lidhje kryesisht patjetër me sigurinë ushqimore, por me kapitullin 12, megjithatë progresit që bën Shqipëria apo situatën reale të Shqipërisë në raport me sigurinë ushqimore dhe në gjithë zinxhirin e saj. E ritheksoj gjithë zinxhirin, sepse pikërisht ky është qëllimi i planit kombëtar të mbetjeve, monitorimit të mbetjeve. Nuk ka lidhje me planin vjetor të inspektimit të autoritetit kombëtar të ushqimit, që i cili bëhet mbi bazë vlerësimi risku apo të AKVMB-s, por është i veçantë. Sigurisht, nuk është vetëm për efekt të raportimit në Bruksel, ky patjetër ka ndikim edhe në sigurinë ushqimore në Shqipëri në bazë të rezultateve të analizave, pastaj ka ndërhyrje nga institucionet dhe i kemi kërkuar një informacion pikërisht për këtë çështje. Dy institucioneve kryesore, AKVMB dhe AKU. Dy institucionet që janë për të zbatuar këtë plan monitorimi, plan kombëtar monitorimi të mbetjeve, dhe kemi na kanë ardhur disa përgjigje, në fakt të cilat nuk janë fort të qarta në përgjigjet e dy institucioneve, janë të përgjithshme, pak detaje më detajuar i ka sjellur autoriteti kombëtar i veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve, AKU i ka sjellë të përgjithshme, pra pa specifikuar si ka dalë rezultati për një X produkt, negativ apo pozitiv, konform apo jo konform, dhe çfarë problematika është ka paraqitur. Pra AKU i ka shumë të përgjithshme. Do të flasim sot për këtë çështje, për gjithë problematikën që sjell, sepse statistikat nuk janë fort pozitive, ka një rritje në fakt, dhe ka një numër, ka disa produkte, përqindja e cilave del jo konforme analizave, pra mostrave të marra, në mbi 10%, 10%, 12%, do të diskutojmë gjatë emisionit. Për diskutuar sot për këtë çështje, unë kam 4 ekspertë të ftuar në studio, i pari është zoti Erson Dhime Spira, jam korrekt? Po. Është drejtori i veterinarisë në Autoritetin Kombëtar të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve. Faleminderit që jeni në alert. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit edhe institucionin fakt që pranoi të ishte pjesë. Dua ta theksoj që Ministria e Bujqësisë dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit nuk kanë pranuar të vinë. AKU nuk e ka refuzuar pjesëmarrjen me pretekstin që duhet njoftonte një javë para, 5 ditë pune plus shtun të diel Komisionin Qendror Zgjedhje, meqense është fushat, megjithatë në gjykimin tim, një specialist i një institucioni nuk bën politik, edhe pse është situatë fushatë, këto janë çështje konkrete, të cilat diskutohen në rast pas rasti, në qoftë studio televizive, në media apo është puna e përditshme e tyre. Pra drejtuesit ndoshta duhet kishin leje. Megjithatë, ky ka qenë preteksti zyrtar i AKU-s, që nuk mund të vinin në emision. Ne nuk i ftuam një javë përpara, sepse megjithëse analizat, kërkesat nga qendra alert ishin bërë që në fillim të prillit, diçka nga data 10-12 prill, erdhën në ditët e fundit. Vetëm ditën e hetë kanë mbërritur, pra një ditë para emisionit dje, dhe sigurisht nuk mund të njoftonim një javë para sepse nuk kishim akoma rezultatet e përgjigjeve nëse mund të realizonim këtë emision sot apo jo. Pra dy institucione, AKU mjaft e rëndësishme dhe Ministria e Bujqësisë, i cili është institucioni që bën politikat, por edhe harton planin e monitorimit të mbetjeve, nuk kanë pranuar të jenë pra pjesë e emisionit alert. Zoti Kristaq Bërgjoli është ekspert, mjek veterinar, i njohur dhe ish drejtori i IKV, apo sot si njihet i SOV, mirë se vini në alert, kënaqësi. Gjok Vuksani është ekspert për bujqësinë, pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës, mirë se vini në alert. Kënaqësi, ti jam në emisionin tuaj, shumë simpatik. Faleminderit shumë. Dhe zotin Josif Rist është doktor i shkencave farmaceutike, pedagog në Universitetin Luarasi, autor i disa librave, mirë se vini, kënaqësi që ju kam në studio. Atëherë, Erson, po ju drejtohem në emër për lehtësi në fakt, dhe sigurisht gjithë të ftuarve. Do doja që në fillim të komentonim ato tabela që ne kemi nxjerrë nga statistikat që kanë dërguar dy institucionet, pra AKVMB dhe AKU. Po e nisim ato të AKVMB, sepse ishte pak më detajuar, e ritheksoj dhe i falenderoj patjetër, tabela me numrin 2. Dhe është pikërisht kjo. Tani sipas AKVMB-s, 1958 kampion të analizuar në vitin 2022, 59 raste me mbetje, diku te 3% në total jo konform. Kështu është pak a shumë? Diku më pak. Po mund të jetë 2.97, 99, po unë i kam rrumullakosur në përgjithësi. Tani, kemi 2
produkte që janë me probleme. Që janë probleme më theksuar në fakt në gjithë dhe përqindja është e larta. Janë vezët, që janë 239 mostra, 23 raste me mbetje, diku 9.6%. Dhe mjalt, 155 kampion të analizuar, 17 analiza me mbetje, diku të 10.96%, sepse i kam rumullakosur në kuptim që ofse ka dalë 10.95-5-5 apo diçka e tillë. Eshton si është situata. Më vonë do t'ju them edhe raportin e statistikat e Bashkimit Europian, fakt analizave të vitit 2022, ku përqindja është shumë e ulët, krahasuar me Shqipërinë, po e po. Përsa i përket planit të monitorimit të mbetjeve, në total është një plan me rreth 2000 kampion që është për vitin 2022, i realizuar në plan dhe fakt. Ka një gjurmim mbi këto kampionët, diku rreth janë 3000 analiza, që janë specifike për secilit kampion dhe janë të kombinuar në analizat të ndryshme. Dhe në pjesën e përqindjeve që janë këtu, do të thosha që në disa përqindje mund t'jenë marrë si të veçanta, por ne bëjmë gjurmimin në substancë. Dhe po të jemi, të shikojmë tek tabela dhe rreshti parë që jemi 12.6%, ne kemi një përqindje më të vogël sepse gjurmojmë në specjet e të imtave, që janë delet dhe dhitë. Kështu që në pjesën e kësaj tabele, ne kemi diçka që mund të ishe pasqyruar ndryshe sepse janë ato substanca të cilat kanë rezultuar në urinë, por janë disa të tjera që kanë rezultuar në muskul ose në ndonjë organ, por janë si synim i gjurmimit të këtij produkti, por në substanca të ndryshme, sepse do të shpjegoj pak planin. Do të sqaroj që unë nuk mund t'i trajtoja ndryshe, t'i bëja tabela ndryshe, sepse shumë kanë ardhur informacionet. Pikërisht. Dhe janë vërtet shumë teknike. Po pra, dhe unë këtë po them, duke qenë se ne nuk kemi asgjë për të fshehur, i kemi dhënë të gjitha informacionet. Ju falenderoj, thash sinqerisht. Dhe kjo është se mund të kishte edhe më detaje, por gjithsesi. Leximin si e kemi ne dhe ideja që në hartim dhe në zbatim në terren. Prandaj thash në pjesën e gjurmimit si hartim të kampionit, janë rreth 2000 kampion, që këto shtrihen të gjitha në 12 muaj dhe në të 12 qarqet në gjithë territorin e Shqipërisë, në gjithë Republikën e Shqipërisë, dhe ka një mbulim të gjerë përsa i përket të gjitha specieve dhe të gjitha produkteve që dalin nga këto kafshë që prodhojnë ushqim për njerëzit. Duke nisur që nga shëndeti i kafshës, që ne jemi në pjesën e ruajtjes dhe kontrollit të shëndetit kafshëve, që përkthehet një shëndet i pasur i kafshën në shëndet dhe siguri ushqimore për njerëzit. Dhe e njëjta gjë ndodh tek gjurmimi i të gjithë këtyre substancave. Për sa i përket planit, dohet thoja që të flisja pak për pjesën e hartimit dhe synimit ku kemi ardhur në këto rezultate. Hartimi dhe synimi i planit është në disa kritere që përfshin... Besoj të flasim për rezultatet, pastaj mund të flasim për planin. Sepse... Po, për gjithsesi ta mbaroj sepse do të pastaj të analizonim një për një zërat. Pa një plan të detajuar mirë ose të hartuar mirë, ne nuk mund të kemi rezultatet e duhura ose ato që ne kërkojmë. Dhe prandaj do të shpjegoja pjesën e hartimit të planit. Hartimi i planit bëhet duke marrë disa kritere, si që janë substancat ose medikamentet e PMV-ve më të shitura në vend dhe të tregtuara nga farmacitë dhe substancat e rezultuara të një viti më përpara. Duke bërë pjesën e detajimit të gjithë substancave, bëhet hartimi i planit për të gjurmuar në të gjithë produktet dhe subjektet të cilat janë të destinuar për treg. Kështu që pjesa e hartimit dhe shpëndarja e planit bëhet në të gjithë vendin. Dhe po të shikojmë në një kampion të marrë, ne në këtë kampionim që bëjmë, synimi është për të gjetur dhe vetë plani, synimi planit është për zbulimin dhe parandalimin e mbetjeve në ushqime. Dhe kjo... Tani, do t'i analizojmë rastet një për një?
Qose do ndalojmë të secili rast. Po, por duhet një koment fal nga të tre, ju zoti Bërgjoli dhe me radh, në raport me shifrat. Si ju duken? Ju duket situatë normale? Në disa treguese se disa 0.03 jo konform, që pastaj po i detajojmë edhe për çfarë janë analizuar, Në fakt që të bësh një diskutim siç duhet, ato të dhëna janë të mangëta. E thash që janë, ja, nuk janë jam të qarta. Jam dakord me atë që përmendë. Ako më bën, e falenderoj se ndryshe nga AKU i ka sjell disi më të qarta pak. Pse se kemi tabelën më mbrapa të AKU-s të ta ndjekim. Unë ndjek për shembull ato të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Edhe para një jave, ata dhanë që 400 kampione most lloje të ndryshme ushqimesh ishin të infektuara me listerioz, të shpëndara në 6 shtete amerikane. Do të thonë të hapur fare. Unë nuk e kuptoj pse, do të thonë bajn të mbyllura. Dakor mostra që ja 0.57 ajo. Apo plazma, çfarë është ajo? Çfarë? Çfarë është? Pesticide, antibiotik, përse, sepse mbi bazën e kësaj njerëzit duhet të kenë parasysh të kenë një informacion. Sonte do ta pushkatojnë thojza Ersonin, do na i thotë. Jo, nuk e kam, jo, nuk e kam në kuptimin e mirë, po. Unë flas në parim, nuk e kam me atë. Por disa info do na japim mbi atë që është në tabelë. Njëherë, e dyta që do thoshja unë i pash një çik ca gjëra para praktikisht në ato që kishën dërguar. Më bëri përshtypje një moment tjetër që shifra 1491 për 2023-in ishte 500 kampione më pak nga 2022-shin. 25% më pak. Kjo për mua nuk është normale. Në vend që ishte 25% më shumë, është 25% më pak. Dhe në fakt ka edhe diçka. M'fal, në përgjigjet e AKVM-s, kur kërkojmë edhe analizat, rezultatet nga 1 janari deri me 31 mars, sepse thash kërkesa është bërë në prill, ata kanë dërguar në përgjigjet e tyre, pra kanë dërguar numrin e mostrave të marrë për muajin e prill, që në mos gaboj është 128 mostra për muajin prill 2023, por janar shkurt mars nuk kanë dhëna. Pra çfarë është bërë sepse unë nisem nga totali. Pra nuk është marrë asnjë mostër në janar shkurt mars sepse duhet di që plani kombëtar është firmos nga ministria e bujqësisë me 29 mars. Po, dakor. Që 3 muaj nuk është marrë asnjë kampion? Mund të ndërhyj pak te kjo pjesë. Për sa i përket nëse mbarohet profesor. Jo, nuk mbaroj. Sa të sa të mbaroj. Do të thënë, është ulur si plani për vitin 2023 është 1491. Da e kam theksuar në tabelë. Kështu e para kjo, ky është një moment që për mua është nuk duhet të ndodhi në kushtet në të cilët është Shqipëria tashi, në kuptimin e përgatitjes për B, për të atashuar në B e këto të tjerat, kështu që ato duhet të shtoheshin. Ndoshta jo dy fishin apo diçka tjetër, po duhet të shtoheshin. Kjo ideja është që duhet kontrole duhet sepse po shikohet të pak në marë kësa lexoj unë, që në ndotjet ambientale dhe këto të tjerat, po shtohen nga dita në ditë. Veç kësaj, janë shtuar dhe elementë të tjerë. Unë i pash ato orientimin që kishte programi i veterinarisë, se përse bëhen kontrollet. Dhe atje nuk pash për shembull për etilenoksidin. Etilenoksidi, për shembull, është një problem i ri fare që ka dalë me vendim të Parlamentit Evropian, TEUS, se thash Parlamentit Evropian, që duhet filloj kontrolli. Neve duhet pa tjetër të afutëshim këtë. E thash vetëm një moment, që ashtu, jo në ato të tjerat, por ajo, ata kanë dhënë orientimin për vëndet e Bashkimit Evropian. Po ne jemi... Ma keq. Jemi gati për të futur në Bashkimit Evropian. Do futemi në mos, mbas 6 muaj, një vitit, 2 vjetës, si janë ato regullat, nuk e di. Por ama, neve duhet, nuk ka asgjë të keqe, që të fillonim kontrollin edhe të këtia, ndoshta jo masivisht, por ama me qënë se dhe Bashkimi Evropian e dha vendimin që duhet të filloj kontrolli për këtë, që të mos të zgjatëm shumë. Pra, një tjetër gjë, dhe ishe, që për çfarë kanë dalë këto, janë kryesisht pesticide, të gjitha këto? Këto të nëjë thotë e sonin, janë antibiotik? Por thasht i merja me radhë. Kujtoa se e mbylli, prandaj ja. Jo, unë po mendova ti komentonim shifrat dhe pastaj çfarë. Që të mbaroni nëse ka ndonjë gjë. Jo, gjok. Po dhe pastaj po i komentojmë me bezar në radhë. Mua shifrat më duken skandaloze, më thon drejtën.
Mua dy më duken shumë keq, veza dhe mjalta. Ta shprehi mendimin tim. Për shembull, veza është një produkt që është shumë i përdorshëm në Shqipëri. Edhe nga arsye rritje çmimeve, veza është ushqimi i fukarëve. Dhe është shitur në rrugë pa kontrolluar, në jargon. Në rrugë, në për... Po. Dhe afërsisht 10% e vezëve që konsumojnë shqiptarët kanë probleme me mbetje. Do të thonë për mua është një dhe ta mendosh se nuk janë marrë në çdo fermë në Shqipëri, apo borrja apo stabiliment apo. Për mua është një shifër shifër shumë alarmante. Janë vezë të vendit apo të importit? Pa rëndësi ka. Do ta pyesja se ku na vinë se vitin e kaluar për shkak kemi pas shumë vezë importi, kush e cilat janë marrë, ku janë marrë këto? E dyta. Të vazhdoj me vetëm analizin e këtyre shifrave. Mjalti rreth 11%. Më pra është një shifër e jashtëzakonshme. Pra 11% e sasisë mjalti që konsumohen në Shqipëri, që një pjesë profesorë e din shumë mirë, konsumohen nga të smurët, nga probleme, ku efekti i këtyre është edhe koma më i madh. Edhe kjo është një shifër alarmante, zdi veja e mërë tjetër. Edhe 12% që të kurina në dele e dhi, është ajo që diskutume e qikë më përpara. Si pas atraj që tharë profesorë, mund tjetë një pjesë e kjo është analiza vetëm për ato element që merë në studim, ose që merë në analizë, se ka elemente tjerë që nuk janë marë në analizë. Dhe ka dhe një parim, që është parimi i shumës. Pra, mund tjetë që kjo element është mbi normat e lejuar, po mund ketë të atashuar dhe 2 apo 3 elemente tjerë, kur bëhen në shumë, efekti që shkaktojnë ato të njëriu është shumë i madhë. Pa tjetër. Pra, mund tjetë poshtë normës e lejuar 2-3 elemente të tjerë, por kur veprojnë si grup ato, është një lloj ushtrie. Është një lloj ushtrie që veprojnë të gjithë bashkë kundër shëndetit njeriu. Pra unë them, këto shifra janë alarmante. Besoj se do të shohin ministra e bujqësisë edhe mund të bëjnë një sejtfije. Do më falë shtoj me para se të flasin. Do japë dhe përshkullimisht profesorit. Jo, vetëm një gjithë vogël kishë unë, që arova me thënë të drejtën të shumë. Duke marë parasysh analizat e bëra dhe me numërin e kampioneve, i binte që për një kampion të bësh 1.5 analiza, ose 2 analiza. Pra është gjithashtu një... Shumë reduktuar fokusin. Shumë reduktuar në të pikpamje. Unë e kuptoj atë se jo çështje fondesh e këto, por ama për ndotjet, jam mendimi që duhet zgjerua fondi. Pa tjetër. Ky fond është zgjeruar sepse... është kombinimi i tillë që mund bën 2 deri në 3, nuk është punë fondit, puna është ideja e kombinimit të një kampioni në sa analiza mund të analizohet. Sepse ka përshtypjen se dhe plani në atë është ndërtuar, nuk është pjesë se në raport si statistika në raport me shëndetin human, por nga në vijin të asaj që tha profesori për produktet e reja, pra ato çfarë ndodh realisht sot me produktet ushqimore, siç është urdhri i Komisionit Evropian për shtuar tjera analiza. Si e gjykoni këtë situatë? Kur ndotjet, pa tjetër që janë nga të gjithanshme. Tashi, unë ju falenderoj për këtë emision, që po realizoni juve dhe që unë e ndjekë edhe vazhdimisht, sepse ka të bëjmë me ushqimin, i cili në radhë parë është i nevojshëm për mbijetjen tonë, për jetën, për aktivitetin tonë jetësor, por nga ana tjetër, sot ushqimi është bërë dhe shkaku i sëmundjeve kryesore. Në qoftë se do të ndajmë në dy etapa, viti 1990-2000, ka qenë vitet e etapa e sëmundjeve infektive dhe e sëmundjeve që të sëmundjeve vini nga uria ose nga keq ushqyerja. E kryesisht uria, se keq ushqyerja është edhe një ushqim i dëmshëm siç është ky. Por fatkeqësisht pas vitit 2000, bota po përballet me një shkak tjetër sëmundjesh, që janë sëmundjet degenerative të vinë, që vinë nga vetë njeriu. Pra, ne vetë jemi shkaktarët e shfaqjeve të sëmundjeve të rrezikshme për shëndetin tonë, të cilët janë rritur në masë. Bota sot po përballet me sëmundje të rënda, kardiovaskulare, pulmonare, me tumore, me sëmundje që vijnë nga këto ushqime. Këto shifra që unë shikoj këtu më duken vërtet alarmante, duke më mos marrë parasysh pastaj edhe disa parametra që i din më mirë profesorët që folën këtu para me, të cilë quhen norma të lejushme.
Norma maksimale e lejushme. Kjo normë maksimale e lejushme, përsëri është shumë e dëmshme për shëndetin sepse organizmi ka aftësi akumulative për toksinat që janë këto ushqimet, qoftë pesticide, herbicide, antibiotik, fungicide, çfarë përdoren për bimët edhe për ushqimet tona. Këto duke qenë edhe në këto normat maksimale të lejushme, mund të bëhen shkak i sëmundjeve, jo më pastaj të ketë mbi normat të tilla. Unë, për herë të parë, po ashtu për atë që tha dhe profesor Kristaqi, unë doja të dinja se çfarë toksinash janë këto, që janë mbetje, çfarë mbetjesh? Ja, se do e shpigoj, do e shpigoj Ersonet. Po, e morave, shtu që do të gjoj me vëmëndje. Ersonet, në fakt, të shifra në përgjithësi nuk publikohen kur, për publikun, për konsumatorin, se do të masë aty ku ka risk. Po të thuash konsumatorit muskul, nuk e di për çfarë është analizuar. Po të thua që ka që mostra vezësh me antibiotika, po me çfarë ka rezultuar tjetër? Po të në muskuj, se toksinat akumulohen edhe në organet, në muskuj, në gjak. Jo, pa tjetër, po unë si konsumator mund të mos e di se çfarë është muskuli me probleme që ka rezultuar analiza jo konforme dhe nuk shprejteret, po për vezët, mjaltin, qumështin e tjera, duhet të adimin. Mos ndoshta duhet hekjur dorë nga kjo, sepse... Jo, për të bërë një përmbledhje të shkurtër me sa u tha pak më parë. U tha që janë shifra alarmante. Ku bazohemi që janë shifra alarmante? Ne kemi, thashtë dhe një, kemi 1958 kampion që janë analizuar dhe nga këto janë të gjitha 3000 analiza të cilat janë të specifikuar. Dhe po të marim është më pak se 3%. Kur themi shifra alarmante, cilat janë këto shifra alarmante? Po të marim shëmbull dhe të themi, kush është, do tjetë 0? Sa është? Êshtë 5, 6, 1 sekund të mbyllët, sepse e kam shumë shkurt. Jo, se do merim të diskutojmë zë për zë pasta. Të gjitha do kalojmë. Nuk mund të themi alarmante. Se alarmante do të themi që është, do të ishte 0, s'do të kishe fare mbetje, por thash në hartim e planit, në vetë vete është për parandalimin dhe zbulimin e këtyre antibiotikëve. Do me thënë, këto shifra 3% janë më minimalet të mundshmet, sepse... Rëgjia dhe njërë tabelën të ju lutem. Vimë dhe tek parashtrimet e tjera që bëhen. Përse i përket vëndeve ku ne referohemi, janë një shifra të niveleve të detektimit të përcaktuar në regulore dhe janë regulore të Bashkimit Evropian. Në qovë se ne do i referoheshim limiteve dhe detektimit të atyre të Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë shumë më të larta. Dhe në qovë se ne jemi dikute më pak se 3% që dhe do kishim po ato të vëndeve të Shtetet Bashkuara ose të Amerikës, do ishim dikute 0,1 ose 0,5, sepse nuk do detektoheshin këto analiza dhe nuk do të dishim në ato shifra. Dalim të një pik tjetën, që ose flasim të kajo 1491 është 1500 në këtë plan, sepse është një risi për këtë vit. Dhe doja ta shpjegoj edhe pak më parë. Në çdo vit, në hartimin e planit të mbetjeve, ka disa kritere. Dhe në këtë vit ka një risi tjetër, e cila është e ndarë në 3. Dhe totali i planit është 1800. Sigurisht e vlerësoj, vërtet e vlerësoj. Jo, është 1800, janë tre planet të ndara. Nuk mund të marim në ullje kampionës dhe si minus. Ja, dhe diçka dhe fundë dhe mbërë. Ti e shumë në regullë, sigurisht, edhe si akome më bërë. Jo, një sekundë. Jo, për duhet të asjerë. Një sekundë, të këte nuk vjen në emision. Duhet të asjerë, njësoj, ne... Jo, si e njësoj, sa ta bojnë politika ju i zbatonit. Jo, po pavarësisht ne jemi pjesë hartimit planit. Kështu që në këtë pjesë është pa vërtet edhe pjesa që janë ullë kampionës, sepse janë tre planet të ndara. Dhe plani i ndarë në të tre planet, po t'i bashkom, janë bi 1800 kampionë dhe nuk ka ullje kampionesh. Më falat, përse s'mi keni dërguar, mund t'a di? Por sepse... A të keni dërguar vetëm, unë e thash originali. Një sekund, pra unë këtë duhet të shpjegoj, një së pëmlani. Risia e këtit plani është sepse bazohesh në historikun dhe ndarë dhe themin, që ofse themi ato analizat që mungojnë, që nuk ishin në këtë plan, ose qarë mungojnë, janë sepse ne kemi bërë ato që janë në treg. Së mund të bëjmë ato që përdoren në Amerikë, në
Tokyo ose në Kin. Ne përdorim ato që janë në vendin tonë dhe janë të detektuar dhe të dyshuar. Po pra, për ato të Evropës, ne ato kemi si substancë. Ne jemi brenda Evropës, do vemi në Evropë. Ersan, do merremi, do merremi me atë pjesë, me atë pjesë. Do merremi me çfarë kemi në tabelë. Kështu që tek pjesa e saj duhet më thonë, sepse ka disa vende të BE-s që kanë më shumë se 5-6% detektimin e planit të mbetja. Dhe synimi nuk është, do më thonë, gjithë të shive këtu është një punë e bërë. Nuk, në qëse dhe ishin këto zero, atër... Në qëse ke parafor raportin e fundit tefës, para publikuar para një javë dhe ditësh, sigurisht e shef që shifrat e tyre nuk... Pra të vendeve në antarë janë shumë ndryshe nga tonat. Me gjitha te, po merë me qëfar kemi në tabelë me gjendin faktike tonën. Plani AKMB-s, 138 mostra në Mosgaboj ishin 128 për prillin 2023. Kur ka filluar plani i marrës mostrave, pra i monitorimit mbetjeve për këtë vit? Pikërisht. Sepse e thash që parë, pra, 29 mars është firmosur urdhë nga ministra. Po pra, pikërisht, sepse në hartim të këtij plani, si detyrimi joni ka qenë pjesa e hartimit të tre planeve të ndara dhe është një risi për ne. Është një matricë e re për marrjen e mostrave, ku përfshihen kemi edhe planet e rastësishme, sepse ne kemi pas si synim një plan të shtrirë në 12 muaj dhe të marrë në 12 qarqe. Por ne kemi pas një limit në planifikim. Do më thëmë planifikimin ka qenë shumë i mirë dhe në marë, por është bërë një plan i rastësishëm. Që ne, bas këti plani të detajuar, kemi një plan të rastësishëm që në momentin që ka... Apo mbi që bas vlerësimi risku është bërë, se nuk dhe se mund bërë plan i rastësishëm. Plan i rastësishëm në bas të dyshimit. Pasta kemi një plan në bas të importit të kafshëve të gjallë dhe produkteve shtazore, ku ka marrjet nga ngarkesat e kafshëve të gjallë të importit, dhe nga produktet që vinë nga importi. Kështu që, prandaj thash, totali i tyre planeve është një ndryshim i planit në tërsi, dhe totali i tyre është po i njëjtë. Thjesht ka një kombinim të matricave dhe një kombinim të marrjes, që mos të qenë në një plan të ngurt, që ti do të bësh planifikim dhe nuk mund të kesh mundësi ku dyshon ose ku ke mundësi që të marrësh, prandaj është bërë dhe ky plan i ri. Tabelën 2 edhe një herë do ta fillojmë shkurtimisht në pjesë parë para se shkojmë në reklama me zërat. E fillojmë që nga urina, dele dhe dhi. 95 mostra, 11 dele dhe 1 dhije jo konform, pra kampion 12.6. Për çfarë analizohen ju dhe profesori dhe çfarë ndikojnë ato tek produkti fundor të konsumatorit në mish, në qumësht e tjera? Në pjesën e planit të detajuar, kemi marrit mbi antibiotikët të përdorë në kafsh. Dhe këtu kemi detektim të antibiotikëve, ku ndodhë pjesa e kalimit të asaj normës që ne diskutuam më parë. Me pjesën e marrjes konfirmimit për mosër pozitive, struktura ka më bëzë me njerë bën e kemi kontroli. Pjesë tjera, gjurmushmëri, pastaj për gjitha produktet, si funksionon. Të dalë tek pjesët e shëndetit dhe masat që marrë, okay. Ose do ta diskutojmë... Po sepse po të hymë gjitha për gjurmushmëri, pastaj po të ndalimi për çdo zonë, do na duhet shumë kohë. Në pjesën totale të përfshirë në këtu në pjesën e këtyre medikamentëve janë antibiotik. Po, ashtu mjalti me çfarë rezulton? Po, antibiotik. Mjalti është në pjesën e përdorusve të antibiotikut. Po, ashtu kemi në... Vezët. Pesticide kemi... kanë mjaltët? Mjaltja? Nuk kanë rezultuar në vitin 2022. Kemi në vezët kemi po antibiotik. Në qumë shtjove ka dal acid salicilik. Vezët, me edhe njërë të lutëm, vezët, qëfar problematika është kanë? Antibiotik? Antibiotik. Vetëm antibiotik? Antibiotik. Ka antibiotik të palejuar në tokën mjaltë? Jo, thjesht janë mbi normën dhe mbi kohën e pezullimit të përdorimit të medikamenteve. Jo, profesor, përveç faktit informacionet zyrtare që më kanë marrë, sigurisht unë kam marrë disa dona konfidenciale. Kështu që aty ku do thotë jo se po, unë do ta kundërshtoj, sepse i kam info. Jo, nuk ngrinë, në këtë nuk ngrinë. Kështu që, por aty ku thotë dhe e thotë sakt, do më thonë sakt, sigurisht ai do ruaj edhe kornizat e institucionit që përfaqëson, ha? Kështu që, por ato çfarë unë kam info tepër atit, ose që ai nuk e thotë si institucion, do ta them unë. Mua më vjen si jashtë zakonisht mirë që mjalti ka vetëm antibiotik. Unë nuk e di që antibiotik është. Antibiotiku i binde, apo antibiotiku i qarë origine ka. Nuk e di, do atë qaldoj antibiotiku është. Unë kam përshtypjen që është antibiotik me cilët mjekohen në bletet.
Nuk ka pesticide, nuk ka pesticide. Ja, nuk ka pesticide, vetëm antibiotik. Po gjokse do shkojnë në reklamë. Ta mbaroj sepse do shkojnë në reklamë dhe do ta filloj me gjokën pas reklamës. Ne një studim të Kosovës dhe ne nuk jemi larg nga Kosova, që ka dalë me pesticide dhe me antibiotikë, me fitomicin, antibiotik të bimëve. Prandaj e bëra pyetjen. Është një profesor Ademrama që ka bërë këtë studim e ka bërë në bazë të orientimeve të Bashkimit Evropian. Në qoftë se është antibiotik nga bimët, nuk është i dëmshëm për shëndetin dhe nuk duhet quhet mbëjtje. Jo, atë e kishte, ai e bënte krahasonte me normat e Bashkimit Evropian dhe thoshte që ky antibiotik nuk lejohet të jetë në mjalt. Mjalti duhet ndaluar. Dgjoj, atë e marrin bletët. Nuk ka rrezik ai. Unë flas çfarë thoshte studiosi. Nuk ka drejtë se ai mund të dalë. Ai por... diçka Brendi? Po. Edhe herë, ta shojmë ata bënë se diskutuam me profesorin për mund prapë qëndroj. Janë shifra skandaloze. Tu ta mbyllë ti ma kërkon regjia, por në qoftë se ne si specialistë që jemi këtu heshtim para kësaj gjendje, ne një farë mënyrë bëhemi bashkëfajtor. Cila është ku referohemi në që 11% të vezëve. Jo, janë shumë, realisht janë shumë. Antibiotik sepse... dhe ne themi janë shifra optimale. Jo, nëse ne themi që duhet të jenë 0, do të thonë që ne s'kemi punuar. Ora janë 11%, duhet që ne mos punojmë. Janë 11%, duhet të dish edhe sa sasi janë shpërndarë në treg për mostrat. Ti ke marrë dy mostra në një fermë. Po të them, unë nisa ta shpjegoj në një fermë fshati ose në nisa ta shpjegoj në fat. Në mjal janë 10.1%. Unë nuk e di se çfarë duhet të jetë më shumë. Pra, në një kokër, në 10 kokra vezë, më shumë se një kokër vezë që konsumojnë gjithë shqiptarët sot, që është prodhim bazë, ushqim bazë, është i me normë mbi ato të lejuar të... Profesor, për ta mbyllur se më duhet shkojnë reklama në lidhje me mjaltin, se unë thashë që i kam disa informacione, të cilat nuk i printova, në fakt i rujta në celular, ka mbetje të tetraciklinës, doksiciklin në mosgaboj, se tani këta janë terma shumë, dhe tolizin, tylozin. Njësoj si atë. Kosova. Pra është e frikshme. Atje kishën edhe këtë tjetër. A të shkojnë në reklamë dhe ta vazhdoj, sepse më kam kaluar kohën e pjesës parë. Fakt ne po flasim për vezë problematike, po sigurisht përse të është ndezur drita e ekran, e telefonit. Por veza është një produkt aq që do mos dëshëm për organizmin tonë, por dhe mëgjesi perfekt, sidomos për fëmijet. Veza përmban kolin, që ndikon zhvillimin e trurit dhe kujtesës, përmban vitamina dhe acida yndyrore, të cilat trupi nuk i prodhon vetë dhe që janë aq të domosdoshme për rritjen e fëmijëve. E kur bëhet fjalë për fëmijët, asnjëri nga ne nuk bën kompromis me cilësinë. Prandaj unë ju sugjeroj vezën e kuqe nga firma Beata, vezë nga pula të shëndetshme të rritura në kushte optimale, të ushqyera që zogjme dritra, natyral dhe me ujërat nga malet e malësisë madhe. Kompania Beata zotron 3 certifikata cilësie, si dhe zbaton me përpikmëri standardet më të larta cilësisht në shërbim të rritjes besimit konsumatorit, duke garantuar sigurinë e tyre në gjitha proceset e punës. Këto detaje e bëjnë vezën Beata më të mirën për tavolinën dhe fëmijën tuaj. Shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare, kthehemi për pjesën e dytë. Jemi sërish në studio, në këtë pjesë të dytë të alert dhe po flasim për mbetjet në ushqime, apo edhe kafsht, gjë që lidhet gjithçka me shëndetin e konsumatorit, në raport me sigurinë ushqimore. Profesor Risto, nuk ja dhash fjalë, në fakt, sepse ishte koha limituar në fund pjesës parë. Po, problemi që ndron këtu, tani, nuk është drejtori, është, më thonë, e shofë që është shumë i prekupuar për punën, gabimet në ushqime nuk janë të një personi, por janë të gjithë neve bashkë. Pra, mënyra se si prodhohen ushqimet sot është mënyrë e gabuar, mënyra industriale që detyron të përdoren herbicidet, të përdoren ato lëndët të stimuluse, feromonet, për të rritë prodhimit e meradërat, të cila këto detyrimisht të vigjejnë ke ushqimet tonë. Pa prodhim konvencional, sigurisht do, edhe bujësia e tillë është kthyrë. Po, është një bujësi industriale, që është gjithë bota, dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Sepse ne kemi kushtet, ne kemi një teren shumë të përshtatshëm. Prandaj do një të ishte dhe Ministri i Bujësis, këto probleme unë i kam shkotur dhe në librat e mi, por me që mi e pjetë rasti, dy fjalë të i them. Pa tjetër. Sepse ne kemi një teren të pastër, të virgjër,
që nga marsit nga Boga thaj, deri në, në Kolonj edhe në Konispol, që po braktisen toka të pastra që nuk është përdorë kur asnjë herbicid, por i ndjerë, fermerët nuk po prodhojnë asnjë gjë. Farrat tradicionale janë zhdukur. Të marrësh farra të po prodhojnë, po merren sot, po bëhet bujësia jonë që nga speca domati, janë farra të cilat patjetër kërkojnë herbicidin, kërkojnë lëndët kimikatet. Mirë, po çfarë ndodh? Këto kimikate, duke i përdorur për vit herbicidet, këto toka fillon varfërohet në lëndët ushqyese dhe pasurohet në lëndët toksike, të cilat kalojnë në ushqim. Edhe sikur t'ia hedhësh në dozën e duhur, që ai fermeri të jetë agronom i shkëlqyer, detyrimisht që në tokë ka mbi dozë dhe ajo do kalojë në ushqimin të tuaj. Dhe një tokë e tillë është një tokë e vdekur, një tokë e cila nuk prodhon nëse nuk i shton lëndët që po flasim, kimikatet e dëmshme për shëndetin tonë. Prandaj nuk është e thënë që kjo të bëhet rrënjësish, por kur i kemi mundësitë që në zona të veçanta të përdoren farna tradicionale dhe të shfrytëzohen ato pak tokat me ujë dhe të pastra për prodhimet sezonale. Do kalojmë pak, po, më fal. Po, më fal. Edhe atë problemin tjetër të antibiotikëve që tham, atje ke mjalti. Problemi i antibiotikëve mund të jetë edhe kështu, sepse është shumë mbashtrues të bletëve, e përdorin antibiotikun si profilaksi, që është gabimi më i rëndë. Pra, ai duke i përdorur ushqimet artificiale të bletës, i përdor edhe doksaciklinën dhe ato që thatë juve, si profilaksi, që është gabimi më i madh. Dhe ato dalin në mbetje, ato janë mbetje të rrezikshme. Janë shumë të rrezikshme, kështu që nga ana e ministrisë bujqësisë, personat veterinarë të cilët merren me mbashtrimin e këtyre, duhet të sqarojnë mirë bletërisit, që të mos përdorin antibiotikë. Shumica e nga mungesa e këshillimit, apo edhe patjetër është dëshiar për ta abuzuar. Ose një traditë, një traditë. Unë kam qenë vetë bletëritës dhe ishte një traditë që në periudhën e pranverës fillonin, bënin stimulimin edhe fusin të antibiotik për të luftuar ndonjë sëmundje që kishte gjatë dimrit bleta. Do kalojmë, gjok një moment, do kalojmë tek tabela AKU-s, pasaj do kthehemi prapë tek AKVMB-ja. Tabelen 1, regjia, nëse është e mundur. Këto sigurisht janë më të cunguara dhënat. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit patjetër që është pak më i përmbajtur si gjithmonë. Këto janë janar dhjetor 2022, 471 mostra të analizuara, 54 mostra me mbetje, 11.46 jo konforme. Gjoka? Përshim duke sigur po tregohem shumë pesimist, po nuk mund të them fjalë tjera për gjendjen. Edhe kjo është një gjendje katastrofike. Arsyeja është akoma më e rrezikshme se sa tek produktet me bazë shtazore, sepse një pjesë e madhe e frutave dhe e perimeve konsumohen të freskëta. Konsumohen çdo ditë dhe konsumohen me sasi të mëdha. Pra nëse mjalti mund të jetë një produkt që mund konsumohet radhë nga një numër i kufizuar njerëzish, domatja, kastraveci, speci e kështu me radhë, ato për ditë secili nga ne i konsumon dhe të jetë 11.5% sasia e mostrave mbi normat e lejuara me edhe këto janë pesticide. Po, pesticide pa hyrë bimve, insekticide, pesticide, fungicide. Sepse ka edhe problem tjetër, pa hyrë në brendësinë e tyre, sepse unë pash informacion, ato s'kan dhënë informacion. Pa hyrë se çfarë lloj pesticidesh janë këto, se mund të jenë ato me një rrezikshmëri shumë të lartë për shëndetin e njeriu. Dhe pastaj diskutimi bëhet 2 herë dhe 3 herë më alarmant. Ata bëjmë krahasimin një moment me EFSA-n. Dakor, po ti them një dy gjëra se pastaj ne profesorët edhe habitemi pastaj. Ky është momenti i parë. Momenti i dytë është që në qofë që shikoni, aty është një numër shumë i vogël i perimeve dhe frutave që analizohen. Pra, unë nuk e di me qa guximit planifikuese, se do t'i them edhe zotëris, që planifikimin e bën ministria, nuk e bën as AKU-ja, as AKVMB-ja.
Pra këtu është një numër shumë i vogël i ushqimeve. Pra e nisur vetëm nga ky fakt. Me çaj guximit, Ministria e Bujqësisë ka lënë për shembull prasi, jo spinaqesh, ka lënë për shembull prasi, ka lënë për shembull kumbullin, ka lënë për shembull fasulën, brokolin, ka lënë jashtë arrën, gështenjen, lajthin, ka lënë për jashtë një numër shumë të madh bizelin. Po, spinaqi ishte. A ishte spinaqi? A është diku në Në fëtë nuk është të kjo është të pjesa tjetër. Ah, pjesa tjetër. Po, dhe kalën për... Jo, ka përshtypje se nuk është spinaqi. Në ca analiza që i kanë paraqitur... Mos është për planin e 2023. Në fëtë, ishte spinaqi. Pra, kanë lënë për jashta, si numër është 2 fishe dhe 3 fishe si numër i frutave dhe i perimeve, po them, janë vetëm 18 speci. Pra, dhe ta themi shumë thjesht, një person që konsumon pras, në Shqipëri, nga Vërmoshi deri në Konispol, ai nuk është i sigurt se në përbërjen e saj nuk ka mbetje të pesticideve sepse nuk kontrollohet. Nuk e di, çepa. Çepa se çfarë, që është një konsumim bazë i çdo gjelle që përdor. Ky është momenti i dytë. Momenti i tretë është që sasia mostrave është jashtëzakonisht e limituar. Nuk kam bërë një llogari, mos është gabim, në total ishin 1290 mostra që merreshin gjatë vitit 2022 dhe i tokonte që në një ditë të merren 3 mostra. E kuptoni domethënë perime, frutat që konsumohen gjithë Shqipëri nga veju në jug, nga perëndimi, pra të merren vetëm 3 mostra për të analizuar. E dikush është më e keqja? Mendoj unë, përveç rrisku. Unë po thash mi bazën e këtyre shqifrave, pa hyrë në pjesën teknike. Por askush nga ne, si popull, si konsumator, nuk i ka pasur në njerët publike të dhona, që shiko, X produkt e ke me pesticide, se sigurisht ta është në treg, se kur shkojnë të fermeri nuk e gjenë, se pasaj përflasin pak dhe për gjurë më shmërinë më mbrapa. Jo, është pjesë shumë e rëndësishme. Edhe herë, shqiptari dhe konsumatori paguan institucionet të cilat janë përgjegjëse për sigurinë e tij. Pra ne paguajmë taksa që Ministria e Bujqësisë, AKU, ja institucionet që janë përgjegjëse për sigurinë ushqimore, që është pjesë e sigurisë kombëtare, ato duhet me garantojnë mua. Patjetër, po kur ndodhin duhet edhe na informojnë. Dakor, po kjo është funksioni i atyre. Kam përshtypjen sot, sepse mos fajsojmë gjithmonë se ne nga jetë themi populli. Populli është hera parë, edhe të përgëzojë hera parë që dalin këto shifra. Pjesa e informimit tonë. Askush nga ne, ndoshta ne që merremi po, nuk e di sot që mandarinat e fund vitit kaluar kanë qenë të ngopura me pesticide. Kanë rezultuar me norma shumë prej tyre. Shumica e mosave të frutave kanë rezultuar me pesticide, janë mandarina. Ndoshta askush nuk e di sot, flas gjithmonë konsumatorët, sepse fatkesia jonë që nuk kemi një komunikim risku si shduhet, që ullit e tavolinës ka raste me ngarkesa pesticidesh. Pra për më bë, se tani mund tjetë insekticida apo se qëfar janë. Kryesisht ullit e tavolinës janë me pesticide. Ullit në kavanoz, të cilat ne i blejmë nga prodhuesit vendas, që janë ato në lëngë, janë me ngarkes pesticidesh. Ja të them betja, të them një parim të përgjithshëm. Sepse duhet mi kishtë e sjell AKU. Se agronomisë, më të rrezikshme janë produktet që janë, i themi ne, produktet e gjelbërta. Për shkak të sallata, të prasi, që thash unë çik më sipër, të speci, të kastraveci. Pra, sepse janë produkte të gjelbërta dhe, si thua, më një herë lëndët rezervohen në gjethen e tyre. Pa kalur në për proceset. Kemi domate. Më regull, po, do më thënë, rezikua është akoma më i madh të këto. Pa folë aty për nivellin e nitriteve e shumë rrallë, sepse janë probleme shumë të... Pra, janë të gjitha këto të cilat kanë rezultuar me ngarkesa. Dhe kanë përshtypjen se këto rezultojnë ato që janë këtu. Dhe këto produkte vinë të ne. Këto shifra vërtet janë të prirura të raportohen në Bruxelles. Se kjo është qëllimi në vetë vete i këti plane. Se kemi detyrë shpije. Kjo është e dyshim, se në qosë raportohet një shifër 11.5%, ju e dini se nga në pas eksperiencë me Bruxellin, ato do venin duartë në kokë edhe do komplementojë shumë prodhimet e eksportit shqiptare. Po, në qovë se do kishtë një zinxhirë të mirë gjurëmushmëri, dhe mos ishtë këto shifra do pesfishojnë, do shta. Unë e kam nga grumbulluës dhe eksportuës, dhe vetëm një moment po ju marron kohë,
me qenë se kanë filluar në alonë dhe sytë du të lezoj nga largë. Në total, në BE janë marë 87.863 mostra për vitin 2022, në vendet antare të BE-s. 96.1% e mostrave ishin brenda niveleve të lejuara ligjërisht. Pastaj janë të detajuara me zëra, por në të ndara. 13.845 mostra të analizuara si pjesë e programit kontrollit koordinuar të BE-s. 97.9% brenda kufive të lejuar. Pra 2.1% çalon. Për çfarë vend po flasim këtu? Vendet antare të BE-s. Gjithë BE specifike. Gjithë BE, jo të gjithë mesatarë. Sigurisht, ai raporti i tyre në PDF shumë e shumë faqe i ka dhe të ndara, e specifikuara. Gjithsesi, shifrat pra janë 2.1% përmbanin mbetjet që të ekalonin normat e lejuara, 2.1%. Kështu që, kur e krahasojmë, jemi largë. Pikërisht për këtë doja ndërhyja dhe unë të pjesa. Përsa i përket atit të krahasimit, unë doja më shumë të... Ne prandaj kemi dhënë dhe shifrat dhe nuk kemi pse të themi që nuk janë të vërteta ose janë të vërteta. Kur referohemi që themi janë shumë pak, duhet të referohemi një rregullore dhe të kemi një shifër të saktë cilë pse janë shumë pak. Ato mostra që planifikohen si këtu të këto produkte, si të kafshët, ka një minimum ku ty të lejon rregullore që të llogarisësh planifikim. Dhe më thënë, ne marim në bazë të prodhimit vjetor, kemi një koeficient minimal të cilën e shumëzojmë me prodhimin vjetor dhe kemi një minimum të mundshëm që nuk mund bim poshtë ati minimumi. Kështu që nëse bëjmë krahasime BE, ato kanë prodhim më të lartë dhe kanë më shumë mostra. Ne kemi prodhim më të vogël dhe kemi më pak mostra. Krahasojmë numrin e mostrave me BE, po pra, këtë duhet dalë. Pavarësisht kësaj, në numrin minimal të mostrave që ne kemi detyrim si pas asaj përqindje, që është një koeficient që shumëzohet në bazë prodhimit vjetor, ne gjithmonë jemi më lartë. Po të marim ato shifra dhe të bëjmë koeficientet, ne mund të jemi tek 1300 ose 1400 me minimale, aq duhet të marim. Por ne gjithmonë jemi në çdo specie, në çdo plan të detajuar, jemi gjithmonë më lartë. Dhe kjo është gjë pozitive dhe është progres. Plani i vitit 2022 ka qenë plani më i mirë në të gjitha vitet ku ka pasur progres. Do shikojmë në vitin 2023. Po rrezikoi fare për çështje terrenësh laboratorike. Ne nuk zhvilloheshin. Ne s'po bëhen zhvilloheshin. Ne pjesa në aq kesh ishin të Brukselit saqë u alarmu situata. Nëse jemi këtu, jemi sepse thashë më parë, ne synojmë që të zbulojmë këto pjesën e medikamenteve mbi norm ose nga keq përdorimi. Ne do të gjejmë arsyet, kushtet, m'pëlqeu ajo pjesa si e trajtoi profesori, është shumë e qartë. Ne duhet të fokusohemi te problemi. Të fokusohemi te problemi, pse vijnë këto, kush janë arsyet dhe ne të gjejmë kushtet që ti parandalojmë. Të mendojmë edhe të bëjmë dhe këshillim, jo vetëm masa ose gjobitje ndaj personave, po të kemi edhe një kulturë nga fermerët tanë për pjesën e përdorimit dhe leximit etiketës dhe përdorimit të zbatimit kohës së pezullimit. Po, profesor. Dhe të shtoja diçka kështu. Unë jam dakord me këtë që tha doktori Tashinkun, që duhet të fokusohem të problemit. Mos ndoshta mbi bazën e problemeve duhet ndryshuar praktika e kontrollit të kësaj situate? Në fakt, një të mbytje do bëhem për indikatorët. Pikërisht, sepse, kur themi në, për shumë, kur flasim për sëmundjet dhe bazohemi të situata epidemiologike, qëfar kemi këtu dhe mbi atë bazë neve, mund të e kishëm për shumë 100 analiza, mund të bëjmë 500. Sepse shikojmë rastet të shpeshta, shikojmë rastet të rënda, andaj, ndoshta, ka ardhur koha që të bëhet kështu. Unë pata një kontakt me Ceftën, edhe midis të tjerat, unë di që ata do ndërlyjnë fuqishëm në Shqipëri, pikërisht për këto probleme. Me Ceftën apo me EFSA? Me Ceftën. Me Ceftën. Me Ceftën. Edhe do ndërlyjnë fuqimisht për këto probleme. A sot anës, unë nuk e di, sepse ata janë bashkimi Europian dhe... Por që këte e di që ata do ndërlyjnë fuqishëm me projekte pikërisht për mbetjet, për sëmundjet,
edhe për mjaft probleme të tjera për marrjen e mostrave, për certifikatë veterinare, e të gjitha këto probleme. Ato ndalim një moment të gjurmushmëria. Po nisim nga këto. Thash, unë do doja që AKU të kishte specifikuar në fakt sipas llojeve produkteve, por po nisim me mandarina, themi, ose me ullit. Si funksionon gjurmushmëria? Megjithëse ju jeni drejtori veterinarisë, po një procedurë pjesa veterinarisë, unë mund të flas për veterinë. Ose mund të themi tek dyshi, themi tek tabela tjetër. Ja të them dy fjalë për gjurmushmërinë. Një problem shumë i madh, thjesht se është fusha ime, më besoj se këto janë dy veterinarë dhe janë çik më larg, unë jam agronom dhe kam çik. Jo, thjesht doja ta lidha me institucionin. Problemi është ky, që këto shifra janë shumë të larta. Edhe unë mbështes plotësisht profesorin që kanë dalë të shifrën, këto janë 2022-shi. Po, 2022-shi. Dhe pyetja është ç'a është bërë me planin e 2023-shit. Dhe unë shoh se nuk ka rritje në numrin e mosave që do merë, nuk ka rritje në gamën e frutave perimeve që do merë, dhe pra nuk ka shërbyer ajo gjendje e problematikës që ka ndodhur. Për të ardhur tek gjurmushmëria, si pas informacionit që ka dërguar Ministria Bujësisë, AKU-ja, ku që ka dërguar? AKU-ja dhe AKU-ja ka dërguar të dyja, veç e veç, pavarë. Thuhet që produkti pasi konstatohet, në njësin tregtare, është identike shkruar kështu, vazhdon gjurmushmëria dhe i dërgohet një informacion AKMVB-s për ta ndjekur. Problemi më, nofta jam i gabuar, nofta e shoh në këndë vështrim, problemi është që ne po flasim për jetet e njerëzve. Pra, e konstatove, ç'a bëre me këtë parti i madhit? Ç'a bërë me 54 moshta që kanë dalë për perimet dhe frutat? Ai është ushqim i pasigurt. Ai duhet të asgjësohet në vend. Dhe në qoftë se ngjitet gjurmushmëria, ajo mund të jetë 20-30 hektarësh që ka prodhuar me ton të këtij produkti. Shumë drejt. Qa bani AKU-ja, Ministria Bujësisë, qa bani institucionet shqiptare që janë përgjegjëse, për ta kapur, për ta tërhequr nga tregu, për ta asgjësuar, a ka shkresa akun që ka sasi frutash, domate, kastravec, lakër, janë asgjësuar? Sepse ju e dini, asgjësimi nuk bëhet vetëm nga institucioni AKU-s, e është institucioni mjedisit e tjera, që ka procedurë dhe ka gjurmë. Pra gjurmushmëria, nga momenti kapjes, se nuk janë pak 54 mostra, për 471. Sigurisht, janë shumë, pra imagino sa ton përfaqëson një mostra. Sa ton, imagino sa kujt kilogram hajmë në gjdo ditë apo në një javë. Pra ajo duhet që, sepse kjo është problemi kryesor, pse i bëjmë këto analiza? Këto analiza në i bëjmë për të ruajtur shëndetin e njerëzve. Dhe institucionet duhet ta bllokojnë. Që bëhet edhe diçka tjetër, nuk bëhet marja mostrës në njësin tregtare. Urdhri i ministrit është shumë i sakt. Marja mostrës bëhet, thotë, në pikën e ngrumbullimit, ose në pikën e shqitjes me shumicë. Para se të futet në pikën e ngrumbullimit. Pra, ideja është që ti do të akabish atë, pa fut në zingjirin e tregut, sepse pastaj 10 kg shkojnë Lesh, 20 shkojnë Tiranë, 15 shkojnë, 5 metarka shkojnë Korçë dhe hajde kape. Koha analizave sa do. Po, pra, dhe për ta mbyllur diçka tjetër, gjithmonë në gjurmushmëri, ministra e ka thënë këtu në programin e saj, që analizat duhet kryen brenda 6 ditës të punës. Ndodh kjo? Mund të ndodhin kjo në institutin e ISU përgjigje? Mund të ndodhin kjo? Sepse që ka dhe rizik tjetër, në që ose jam meri 10 ditë, 30 ditë, gjithë partia ma e dhe shqitur, pastaj këtheju sa të dusht të... Kjo nuk diskutohet. Këtheju sa të dusht të gjeja të pushkatoja të fermerin që ka bat gabin, por nuk ka efekt ma. Dhe diçka tjetër e fundit, se mos janë markohen profesor, ideje është tu. Ministra në ullëzimin e saj të 2022-shit, pritë mos është gabim të 2022-shit, thotë, që AKU-ja nuk mund marrën me shumë se 25 moshta të dërgojnë në javë
Në Izuf. Pra, kë ka të bëjnë edhe me kapacitet laboratorike, apo jo, profesor? Si mund ma kufizosh ti, sepse mund tjeti piku i prodhimit të kastravecit jemi sot, apo i domateve, dhe që është koha me rezikshme sot. Po, sepse janë të serës. Është koha me rezikshme sot, se stimulohet për dalë në prodhim të hershëm. Ai që është agronom me dëgjon e kupton. Dhe ti duhet marrësh vetëm 25 mostra, 3 mostra në ditë, për t'ja quar të, sepse nuk ka kapacitete, kur fol me herën tjetër, kur fol me për vajnë u dhirë, unë bërtida duke thënë, s'ka kapacitete, duhet rritën kapacitete, duhet rritën para që i jepen i sufit dhe institucioneve tjera, sepse nuk duhet ma qunin... Duhet që në marrësi mostrave. Pra, unë thëmë nuk ka një gjurë moshmëri, dhe e që është më rëndësishme s'ka efekt në kapjen e malet për të ndaluar. Pastaj nëse s'ma thotë, profesor kishte diçka se po s'ma tha Ersoni, pastaj do ta them unë si funksionon zinxhiri i kputur i gjurmëshmërisë. Jo, ju e kishit thënë. Ju do të mbas asaj. Jo, do ma thotë Ersoni. Ershton. Si funksionon zinxhiri? Po nisim për produktet veterinare me këtë duash niseti, pra pjesën tuaj, origjinë shtazore apo se tash vetë. Jo, doja të thoja pavarësisht edhe atyre urdhrave dhe planifikimet, dhe pjesa AKU-s, po dhe pjesa jonë, pak e shumë, ne jemi të mbështetur edhe me ekspertizë nga Bashkimi Evropian dhe nga projektet që janë të mbështetura. Kanë bërë punë shumë mirë projekti Food Safety, por nuk do merremi me të sot. Pavarësisht, po pra, dhe ajo minimalja para për direkt reklamë. Minimalja e mostrave ka edhe një anë tjetër, do të thotë që ti nuk të lejon që ti marrësh gjithë mostrat dhe ta mbyllësh planin javor ose planin mujor në një ditë ose dy ditë. Dhe bën ndalimin që ti të shtrihesh në kohë. Të vinë tek pjesa e gjurmëshmërisë. Projekti për ta saktësuar, projekti ka bërë punë shumë mirë, projekti i Bashkimit Evropian Food Safety. Po. Projekt. Po, kështu që ne nuk mund të themi që shifrat e planet janë marrë mostra aty, nuk do të dëgjojnë planifikimin. Laborator dhe nuk do të ndjeki gjurmëshmërisë. Çdo gjë nis nga planifikimi. Planifikimi është në norma dhe në rregullore të zbatuara, dhe kështu që nuk ka shifra ose të paktë shkuar perfekt deri këtu. Këtu kur kanë dalë me probleme çfarë ka ndodhur? Në mjalt vezë. Marrëm shembull në konfirmimin e një rasti pozitiv në produktet me bazë shtazore. Cilin? Tabela 2, të lutem. Në çdo rast procedura është e njëjtë, domethënë në marrjen e njoftimit bëhet rikthimi prapë mbrapa në ferm ku është marrë mostra, shikon gjithë pjesa e dokumentacionit, çfarë trajtimi? Cili rast ka qenë, të lutem, nga këto që janë tabela? Të gjithë, domethënë procedura është një. Një rast, më them, po marr një rast fundit. Jo, thash në procedurë po marr rastin e daljes mbi tek mbetjen mbi shtazore. Procedura është merret njoftimi, shkohet më njëherë në ferm, shikohen dokumentacioni mbi regjistrat e fermës, mbi mjekimin, shikohet koha e pezullimit ose substanca e përdorur. Dhe pjesa e tjetër është në bashkëpunim dhe me AKU-n, me njëherë vjen dhe njoftimi për pjesën e produktit. Në pjesën e dokumentacionit shikohet sepse ka disa problematika dhe nuk është e njëjtë në të gjitha rastet. Problematikat janë të ndryshme dhe në bazë të problematikave bëhet edhe hetimi epidemiologjik. Dhe më thënë, kemi një hetim të mirë fillë deri në gjurmimin e të gjithë bazës ku është piknisja e këtij rezultati. Gjëja e pjesa më e mirë e drejtorisë është sepse ne kemi një funksion që kemi gjurmëshmëri nga lindja e kafshës deri në destinacionin final, ku ne kemi bërë një mbyllje të zinxhirit, kur në vitin 2021 është marrë edhe në pjesën e kompetencave inspektimi i thertoreve dhe ne kemi lëvizjen e problemit. Po pra, sepse pjesa e gjurmishmit është në të gjithë zinxhirin. Domethënë derisa kur kafsha kalon në thertore dhe në therje. Ta bëj pyetje ndryshe. Një kampion jo konform vezë. Po. Në një ferm, një nip që ka fermeri me 300 pula në një fshat. Po. Rezulton të vjen përgjigja që është jo konform nga ISUV. Çfarë ndodh? Në pjesën që vjen jo konform, identifikohet ferma, inspektorët shkojnë në ferm, detyrimet që janë nga fermeret janë të mbaj shënim të gjithë mjekimet ose përdorimet që ka përdorë në kafshët që ai është zotëron,
dhe në bazë të mjekimit që ai e ka detyrim, shikohet nëse ka një tejkalim të kohës së pezullimit ose përdorim të kesh të PMV-s, ose ka një PMV të cilën ai e ka përdorur dhe e ka marrë nga një koleg ionin ndoshta mjek dhe nuk e ka përdorur siç duhet ose nuk ka lexuar siç duhet etiketën dhe në bazë asaj vendoset masa ose karantin ose pezullimi i aktivitetit ose masa administrative deri në ndjekjen e rastit dhe po produkti si produkti dhe, dhe pjesa e produktit njoftohet pjesa e institucionit AKU-s për bllokimin dhe eliminimin të produkt. Urdhëro? Shitaj, kur i ka rarë radha ati për t'i marrë vezën ti, sa ka shkuar për mostra në AKU, në mfali, në ISO, është analizuar, ka arë përgjigja, të keni oftua AKU në IKU. Ajo bëhet gjumëshmëria në bas të pjesës datës, fermës dhe ku i ka Quar, po, ku i ka quar. Dhe janë mas një muaj që ndodhë kjo janë shitur, ta se s'ka një gjatësi tjetër. Ajo varet nga rasti, nuk po është në gjitha rasti. Nuk është... Unë prodhoj për shpinë time, thot. Nuk është në gjitha rastet njësoj, pra ndaj thash. Në pjesën e një rasti mund tjetë që është shitur, në pjesën tjetër mund tjetë që është gjendje. Por pjesa që doja thoja, këshumë funksionon në gjithë vëndet. Pjesa që ne duhet merim edhe të parandalojmë edhe të trajtojmë rastin është dhe këshillimi dhe masa e marrë ndaj atit fermerit që ne e fusim dhe në planin me bazë risku në parashikim. Se çfarë ndodh me fruta perimet, do ta them unë, sepse jeni drejtori veterinarisë, do ta them unë mbas reklamave, por para se shkojmë reklama. Në vitin 1932, familja e mbretit Zog vendosi të përdorte për konsum ujin më të mirë shqiptar. Nga burime që njihen si më të mirat, mori disa kampion dhe analizojnë laborator të ndryshëm jashtë Shqipërisë. Një laborator në Vjenë zori si rezultat se uji më i mirë është ai burimi qafshtamës, i cili sot njihet si kroj i nënës mbretresh. Ndaj, ne ju rekomandojmë edhe sot ujin qafshtama, i cili buron në një zonë të mbrojtur natyrore dhe është i vetmi që mbushet në burim, në lartësi 1350 metër mbi nivelin e detit. Qafshtama është natyralisht i pastër dhe me zero nitrate. Është ujë i pasur me magnez, por edhe me tjera minerale të rëndësishme për trupin e njeriut. Ujë qafshtama është ujë i shëndetit. Hapësira reklamuese e kthehemi për pjesën e tretë në alert. Jemi këtyr në këtë pjesë të tretë dhe sigurisht çështje analizash apo produkte, problemesh me produkte turshimore ngjallin diskutime edhe në pjesën e publicitetit, sigurisht edhe më shumë se sa në transmetim direkt. Nëse nuk ka një koment, do ta vazhdoj prapë me Ersonin në fakt. Një shkelje, ne themi gjithmonë që qumshti i fshatit, ose i atyre që në zhargon i quajmë fshatarët, qumshti, dikur i hidhin urinë për të mos u prishur qumshti i darkës, derisa ta vinin te trotuarët e shtëpia ime, te lagja ime, nesër për të prishur urinë lope. Sot e hedhin acid salicilik. A është marrë një masë për këtë, fermer? Konkretisht dhe çfarë? Si është gjurmuar? Sepse, e thashtë në moment një reklamave, edhe para 2 muesh, ndoshta, stafet tuaja, të AKVMB-s, apo të AKU-s nuk e di, po ndoshta të AKVMB-s, kur kanë marrë mostrat e qumshtit, nuk kanë shkuar në çdo fermë, dhe vazhdojnë ndoshta të mos shkojnë. Është pak gjatë të shkosh në ferm, pak larg, pa mjete, por kanë bler absolutisht është e vërtetë, un kur e them është e vërtetë dhe mbaj përgjegjësi. Gjithmonë e kam bërë në këtë program dhe kanë marrë qumësht të freskët pastërizuar në market e kanë hedhur në ca shishe boshe e kanë sjellë për analizë. Ndoshta nuk është e pasqyrur, është do të pasqyrohet 2024 në raport për 2023 sigurisht. Por ajo që ju thash, pra acidi salicilik a përdoret, kam informacion që përdoret pjesa për të mos e prishur, për të mos u prishur qumë, jo, që ta është e lejueshëm? Ndoshta, jo, pjesa e acidit salicilik është një pjesë, ka qenë një pjesë e mjekimit, ndoshta për gjirin e lopës, dhe ndoshta është një mjekim në formë pomade, që ka dhe i ato afatet e ti të ndalimit dhe të kohës, ose nga pagojtësia e fermerit në mjelje dhe në marrën e qumshit dhe ajo se besoj se është pjesë e shtuar në qumësht, por është një pjesë e mjekimit të parregullt që ndodh në kafshë dhe kjo pjesë
Po, më fal. Po, por a mund thot tani një drejtor që nuk e besoj se a duhet vërtetuar kjo çështje kur të rezulton analiza? Po pra, a merret një mas se ndali prapë te gjurmëshmëria? Po pra, kjo është e vërtetuar, edhe unë po e them që kjo është e vërtetuar sepse ka ndodhur. Dhe është marr ajo masa, është par rasti, ka qenë një rast i izoluar në një sepse e përmenda pak më parë, ndoshta nga problema ndaj atij fermeri që e kanë zier qumshin treg. Po, po, pikërisht këtë po them, është marr mas, por ta e përmenda pak më lart. Ne nuk merremi vetëm shablon vetëm me një lloj problemi. Ne e hapim në tërësi problemin, dhe sepse problemet janë komplekse. Dhe kjo pjesë ka qenë një pjesë e kufizuar nga një zonë specifike. Dhe ndoshta problematika. Në studim të rastit mund të po them, edhe ka qenë ka rezultuar me acid salicilik. Kjo pjesë ndodh dhe nga koleg, thash veterinar, që bëjnë mjekime ndoshta nganjëherë në pjesën e fermave dhe në vazhdim të fermerit bën një mjekim të gabuar. Sepse ne e dim shumë mirë që kjo puna në po flas për sektorin veterinar është një punë që është e përditshme dhe është një punë tepër e lodhshme. Është 365 ditë të vitit dhe duhet të përkujdesesh çdo ditë, nuk ka ditë pushimi në këtë pjesë. Dhe ashtu nga diela pushoni tani, mos e egzagjeroj. Pjesa fermerëve nganjëherë nuk është po i njëjti person. Fermerët nuk pushojnë ndoshta po. Po po, për fermerë po them. Nuk është i njëjti person. Mjekët veterinarë apo nuk është i njëjti person që po kujdeset ndaj kafshës. Dhe siç është edhe pjesa, nuk janë të gjithë korrekt në marrjen dhe përdorimin e këtyre PMV-ve. Prandaj un po gjej rastin që ti bëj një thirrje edhe fermerëve që të drejtohen drejt mjekëve veterinarë, të kërkojnë mjekimin e dur, të marrin, të lexojnë etiketat, të shikojnë përdorimin e PMV-ve që ata vetë për pjesën e të pelenës, ku nuk di ku mund të jetë njeriu më lart se aty. Jo, nuk do ta ketë informacionet e tij. Ke gabim se dhe ata janë shumë të informuar dhe në pjesë me një klikim në internet është shumë thjeshtë dhe shumë e shpejt për të marrë çdo lloj informacioni. Në malet e pelenës mund ta kishin informacionin ata që mbillin hashash. Ai që ka 5 lop, sigurisht që nuk do ta ketë këtë informacion. Tani ti je realist, një bari 70 vjeç nuk mund ta ketë informacion. Ajo pjesë varet nga problematika. Unë këtë po dua që ne jemi në të shtrirë në të gjithë Shqipërinë, në të gjithë njësitë administrative, çdo njeri që konstaton ose mendon se ka medikamente që kërkon të informohet, ai mund drejtohet pranë inspektorëve tonë ose institucionit dhe të drejtohet drejt mjekëve veterinar për këshillë. Do të konsiderohet fushatë se jenë në fushatë dhe nuk keni njoftuar as KQZ. S'ka lidhje fare me fushatën, ne jemi thjesht të pjesa teknike. Po dua ta kujtoj pak historikun e akuzës. Po profesor. Teknike. Kështu që për problemin e sëmundjeve të gjirit, kërkohet acid salicilik. Unë mendoj se nuk ekziston kjo mundësi, sepse sot nuk përgatiten në farmaci pomadë për të mjekuar me acid salicilik. Dhe nuk ekziston një preparat i tillë në farmacitë tona. Duhet të them një gjë tjetër, sepse acid salicilik si substancë përdoret edhe si konservues. Pra unë kam dyshim atë të fatë të informacion që ata e hedhin për këtë dhe thash. Atë që ata e hedhin për konservim që qumshi mos prishet. Kjo do të jetë më saktë se sa përdorimi për informacionin që e sakt, zonën, jam i sigur për te. Si që jam i sigur të edhe për zonën ku mjekët veterinerë kanë marë qumë është pasterizuar në market, për tojnë nuk mund të shkojnë në çdo cep ku ka ferë. Ska në mjetë, nuk kanë lek, nuk kanë naftë, benzinë, motora, mjetë, nuk kanë. Kjo mund të ndodhë më shumë. Po shkosh në çdo ditë për të marë nga këtu ku jemi në Tiranë, kurim në Prisk apo në Shëngjergj, të shkojnë më mirë marketa. Kjo mund të ndodhë tek fermerët, të cilët të trektojnë në pakicë. Kjo pjesë është një diskutim. Sigurisht, ajo është patjetër, ajo ha gjithmonë diskutim dhe del jashtë asaj. Por realisht është kështu. Pjesa e konservuesit është e sigurt. Fermerët që sillen me pakicë, ka 2-3 lopa ai, edhe e mjen në darkë dhe deri në vjen për pazarin ai dhe kur e shet dhe në drekë ai, vetëm thjesht merr në darkë dikush. Dhe ai nuk prishet.
Patjetër pra. Prandaj, ka një dyshim që ata mund ta përdorin si konservant acidik. Ja, ana tjetër, më fal. Po, po më fal, mendova se nuk ka rëndësi planifikimi, se sa analiza ke bërë, mund të bësh 1900 dhe nuk bëhet me plan. Unë mendoj që në një ferm ose konstatohet që në prodhimet e atyre perimeve që ish aty, kanë sasitë e larta herbicidesh. Nuk do bëhet një analizë, po më bëhen 50 analiza. Dhe të blokohet ushqimi të mos trektohet me ai, të mos e marë populli. Pra këtu, po në qoftë se nuk ekzekutohet ajo sasi malli e prodhuar, që është jashtë normave, ne kot që i bëjmë ato analiza. Pra kjo do të jetë një masë që të t'i thresim mendjen të prodhuesit që unë po e pata me parametrat e larta, po mirë mos ja ecë se sa ma flakin. Se dëmtojmë shëndetin e njerëzve, dëmtojmë shëndetin tonë, kjo është e rëndësishme. Pra, çdo masë që bëhet, çdo punë që bëhet, duhet të ketë një objektiv. Që, asë të fola dhe me profesorin që është agronom, profesorin, neve kemi një dyqane në çdo prodhim përshitje vajra makinash, ka një inxhinier aty, që në fund fundit ai do shesë si bidonin në vaj, ka inxhinier që paguhet. Dhe sa një fermë që prodhon me tonelata produkte ushqimore, nuk ka një agronom teknik që ti kërkohet llogaria ti fakt teknik. Në fakt ka në kuadrat të planit të 10 vjeçar, strategjisë 10 vjeçare është futur edhe sigurisht drejtuesi teknik që në rast në agronom apo veterinar ka qenë detyrueshëm më përpara, është futur edhe regjistri i fermerit. Dhe kjo kanë përshtypjen po rezultatet mund të jenë pak më vonë. Po dhe do vija te ty për një pyetje. Ku do i marrim agronomët ose zooteknikët ose ska është mbyllur dega hortikulturës në Universitet Bujson. Dhe sepse nuk... Hortikultura është shkenca që merret me kultivimin e perimeve, frutave, kjo është vendi punës serave, kjo është Shqipëria. Gabim. Është viti i parë që nuk ka student në hortikulturë. E frikshme. Dhe zootehnia në Mosgaboj është zootehnia ka më ka profesorë se ka informacion, ka 2-3 vjet që është mbyllur. Apo është mbyllur. Dhe ai fermeri duhet një politik, duhet një politik. Duhet një politik shtetërore që të mbështeten me bursa studimi, që të paktën 25 veta të vinë në shkollën në Universitet Bujqësor. Sepse drejtori nuk e thot, po ai ka me 10 vende bosh. Mua një statistik për Lezhë. Ka vende bosh edhe në AKVMB në fakt. Që nuk ka specialist. Ne kot flasim pastaj për këto kur pra duhet një edhe një herë se ne në fakt duhet diskutuar, ne i marrim të fragmentarizuar gjithë problematikën. Por unë besoj që gjitha këto janë të lidhura së bashku. Patjetër. Janë pjesë të përgjithshme. Edhe ne shpesh herë ndalohemi sa kampione, sa bim, sa humorën. Dhe unë besoj dy janë gjërat kryesore. E para është që të sigurojmë shëndetin e konsumatorit. Dhe shëndetin e konsumatorit nuk e sigurojmë as unë as profesorin, ne flasim gjitha studiot, për asë sa kemi mundësi me zërin tonë, por e sigurojnë institucionet. Dhe institucionet janë ato që paguhen dhe majnë përgjësi edhe ligjore për të siguruar konsumatorit. E dyta, janë edhe prodhuesit, edhe përpunuesit, ato që mbajnë në bazën e autodeklarimit, që mbajnë përgjësi për probleme. Të që unë nga herë rezervohem që të them gjitha gjërat. Për mua më së kurse. Për pjesën... A është gjetur ja ta mbyllë dhe kytë, a është gjetur për shemu preparate kimike, pesticide, të ndaluara për të tregtuar në Shqipëri, nga Komisioni Evropian. Pesticide dhe antibiotik. Unë po them për pesticide që njofë. Antibiotik. Klorpirifosi. Dhe e them me trishtim shumë të madh. Nuk është gjetur vetëm prodhimin në vendas. Është gjetur në prodhimin që konsumohet në vend. Është gjetur në prodhimin që është për eksport. Për eksport. Dhe ka ngarkesë, për shembull, jam informacion për Kroacin, por ka edhe vende tjera që kanë kthyer produktet e eksportit ton me ngarkesë te kti. Pra problemi është akoma më i madh. Kush e ka futur këtë produkt pesticid për të tregtuar në Shqipëri? Pse s'është kapur ky gjatë tregtimit, gjatë hyrjes, gjatë në doganë, në gjatë përdorimit e kështu me radhë? Pra domethënë
kur t'i shkojnë ati europianit, një produkt i ndaluar, sepse profesorët e din shumë mirë, ai që është ndaluar për rizikshmërinë e madhe që ka, apo jo? Për smundje. Se nuk është ndaluar sepse s'ban efekt, se atyre nuk ju intereson çfarë efekti të bën. Dhe për ta mbyllur, profesorët e tha, në kap, Kamara e Gjashtë Policisë, politikat e përbashkët të Bashkimit Evropian, që në 2023 ka politika strikte për reduktimin e normave të trajtimit, ka politika strikte për reduktimin e mbetjeve, pra janë e ardhmja e bujqësisë shqiptare, për reduktimin e mbetjeve të nitriteve, për pahyrje të nivelit karboni kështu. Pra janë parametra që ne duhet ti reduktojmë apo ti parandalojmë në mënyrë të tillë nëse duam të hyjmë në Bashkimin Evropian. Sepse ne japim çdo ditë mësim, themi duam këto parametra të rregullohen, po unë edhe herë unë nuk e dija, ndjehem keq, nuk e dija se gjendja është kaq skandaloze. Të them sinqerisht, do të për herë dytë të falenderoj. Faleminderit. Do të them, nëse ministra e bujqësisë i shef këto shifra dhe ndihet rahat, unë sa duhet të jenë shifra sepse unë është disa ta herë. Jo më shumë se 2%, jo, e thajë. Në cilën pjesë, sepse rezultati tek Veza nuk ka asgjë alarmante. Tek Veza, tek Mjalti është 10.9%, të Veza është 10%. Nuk është e vërtet. Po jam ajo shifra tuja, më falni. Po një sekond pra, të thash edhe një herë, shifrat mund të ulemi dhe të flasim, themi, kemi substanca të analizuara. Mbi normat. Jo, e lejuara. Rezultatet 96% të Veza janë jo konform. Një sekund. Norma ka në shifrat e juaja. Pjesa e analizave, nëse mund të lëni ta mbaroj. Po prapë, po të lëm po ta mbarosh, po janë shifrat tuaja. Nëse ju doni që të themi alarm. Po alarm, shifra, alarm. Unë po flas me shifra, ato dy zëra janë alarm. Ta shpjegoj. Unë po flas me shifra. Nëse themi alarm, okay. Domethënë, pjesa e detektimit edhe një herë, pjesa e detektimit është në dy mënyra. Ka detektim me minimum të normave, që flasim një minimum dhe mbi atë minimum është alert, ka dhe ato që nuk kanë minimum të caktuar, nuk kanë MRL të caktuar, dhe ato sikur me një 0.001 të figurojnë, ato dalin të mbi alert. Unë këtë po sqaroj. Nuk kemi detektim që themi është alarm. Nuk ka, është jo konform. Po pra është 2.8%, 2.9%, 6%. Po janë për të njëjtat substanca. Janë të njëjtat substanca nga 1958 kampion. Do më thënë, është ajo substancë dhe kombinimi është në një kampion mund të kombinohen 6 ose 7 analiza, nuk mere. 239 mostra veze. Mos merë me total një kampion. Po pra, po, analiza dhe antibiotiku është mund tjetë i njëti. Këtë për them që përdoret dhe analiza që kërkohet është po e njëta. Do më thënë, analiza dhe grupi në total... është njëti antibiotik, do të thua. Po pra, është i njëti në 1900... Po janë kërkuar antibiotik në 1958 kampion. Po hymë në detaje shumë teknike. Ja të bëjë një pyetje që ka të bëjë me punën tuaj. Më thënë drejtë, unë jam munduar të kursej gjatë ditës sotme, sepse ti je një person teknik dhe nuk ke përgjësi për gjithë gjatë. Jo, unë me shifra teknike po flasë, sepse nuk përgjësi. Janë gjithë 23 mostra të vezëve me mbetje mbi normat e lejuar, normat maksimale të lejuar, pra rreth 10%. Sa kokra vezë keni asgjësuar ju më proces verbal? Ne jemi tek pjesa e monitorimit të... Por e sa kokra vezë nga 23 raste me mbetje janë asgjësuar me proces verbal ju dhe AKU-ja dhe institucionet e tjera? Zero. Më dëgjoj një sekund. Sepse mbani përgjësi për ato mos asgjësim. Për atë po flasim. Ne bëjmë djegën... Sepse ne duhet jemi të sigur. E gjithë gjumëshmërisë, që nga përdorimi i PMV-së, që nga vajtja dhe gjurmimi i gjithë produktit... Por e sa keni asgjësuar, më zotëri, më thuaj, sa vezë keni asgjësuar? Po nuk ka përgjithë, se di unë zero. Po nuk e ka. Nuk e ka më të informacion për pjesë. Sepse ka një problem me zdy, jo nuk e ka, sepse janë... është një luft me zdy institucioneve, e luft për plase, AKU dhe AKVMB, që kur shkojnë të fermeri, ka ik veza, është shitë, unë e thash më për para. Ajo nuk do të thotë që është shitë veza, ajo varet në varsi të produktit, sepse të njëtë një duhet të jemi korekt të kjo pjesë. Sa mandarina janë asgjësuar? Po ja ta them unë, sa janë asgjësuar? Duhet të jemi korekt. Synimi i planit është të gjejë.
sepse të njëjtin krahasim ne këtë po them. Dhe ne të penalizojë valla shkencët se. Një sekond. Po pra, allon këtë po them. Penalizimi është në disa mënyra, është kompleks, nuk është vetëm penalizim pjesa e produktit. Ti ke një kohë që kërkon të bësh atë analizë. Dhe analiza nuk mund bëhet po më shumë brenda 24 orëve. Po çfarë penalizimit? Penalizim me 100.000 lekë e ke jobën? 100.000 lekë. Jo, më bëja se ka 100.000 lekë, ka më pak. Jo, e ka 50.000 lekë. 100.000 lekë. 100.000 lekë ka akoma. Jo, ka 500, ka 100 deri në 500, sipas. Ka 500 ka dhe ka 1 milion. Po nuk vjen asnjë sepse nuk vjen gjoba. Jo, jo. Sa gjoba keni bu? Tani, pjesa asaj po e bëm gjithë bisedën, veza pulin apo pula vezën, nuk marrojmë kur. Pjesa e azgjësimit duhet të jemi të qartë. Në pjesën e analizimit bëhet gjithë procedura korrekt, gjithë masat janë marrë korrekt, ne nuk mund të blokojmë gjithë produktin dhe gjithë fermerët, sepse ashtu i bie net problem. Është ushqimi pa sigurt, mor zotri. Ushqimi pa sigurt, me bazën ligjit ushqimit, në mënyrën automatike, urgjente, duhet të azgjësohet. Po e njëta masë është në vendet e BE-s, po e njëta masë është në vendet e BE-s, pëse në vendet e BE-s si bëhet procedura? Si bëhet procedura? Sepse duket sigur e kemi me ty. Tani, e para dhe ta mbyllim këtë diskutim. A je dakord që në 9.6%, 23 mostra, të 239 mostra me vezë, 10.96, 17 analiza, të 155 kampion në mjalë, janë shumë. Nuk janë shumë, sepse jemi të norma, diskutuam së dhe nga shifra që ti përmande. Ore, janë jo konform, o burë. Po jam, ore, ju doni që ti kemi zero? Jo, më nuk ka rëndësi, më sa më thoni sa duhet jenë? Jo, nuk i caktojnë ato, i caktojnë ministria që ka bërë planin. Po nuk caktojnë ministria, po jema keni bërë një plan, një big bang, një pas vërsimi risku, presupozohet pak. Është pik 2.9%. Sa duhet? Është 2.9%. Sa 2 pik? 2.9% është. Cili? Totali. Totali. Po, totali. Përfshin edhe urinën, muskulin apo plazmën. Janë analiza të marra. Po dakor, total vezë dhe mjalt apo burr, vezë dhe mjalt, si duhet të jetë? Më vjen keq. Po pse cili është limiti që ta themun sa duhet jetë? A ka një limit? Po ju po më thoni që është normale. E mira duhet të jetë 0. 0 nuk. E mira duhet të ishte 0. Nuk ka asnjë vend. Po sigurisht më që nuk ka, sigurisht që nuk ka, por e mira do të ishte 0. Nëse është 0, ne nuk bëjmë plan. Ne nuk monitorojmë, do të ketë 1-2-3% maksimumi. Po jo 9.6 apo 10.96. Po 2.9 është. Po sepse mos harro, sa ton mjalt janë shitur në përshqiprimin e ato analizat fermerëve që janë akoma sa shkota ujë fton te pelen. Pjesa sa ton mjalt dhe asnjë i bllokuar nga këto rezultate. Është 0, i bie që ne nuk monitorojmë. Ne nuk monitorojmë dhe mos të dalin mirë. Sepse duhet ta bësh kështu bisedën që po nuk monitoruam, po nuk dalin zero. Sepse ti monitorosh dhe dalin mirë. Është po njëta gjë. Është po të bëj një krahasim shumë thjesht. Është sikur policia rrugore mos dalin rrugë sepse nuk vjen, do të gjithë do ta vjen rrypin. Gjithë nuk do ecim me shpejtësi. Dhe gjithë nuk do hyjnë para kalimit. Nuk është njëjtë, nuk është paralelja e duhur. Po e njëjta është. Ju thoni që është zero, i bie që mos kemi polici rrugore, mos dali. Patjetër. Për mjetet sepse gjithë do janë korrekt. Apo pyetet mua si duhet të jenë. Për mua do të ishin zero. Po ku e bazon? Si ku e bazoj? Ku e bazon? Në punën e mirë të gjithë zinxhirin e gjithë prodhuesit, prodhues, tregtues, kontrollues, institucione, sepse është bërë një punë shumë e mirë nga gjithë institucioni që kanë dalë këto rezultate, sepse punojnë shumë njerëz që hartojnë planin. Bëjnë një plan në bazë risku, merren gjithë kriteret parasysh, merren gjithë normat parasysh. Po rezultatet deri ai. Produktet janë në treg, po synimi është të minimizosh. Që të minimizosh dhe të parandalosh. Po, vjet sa kanë qenë rezultatet? I ke parasysh? Vitit një vit më parë, nëse rastisht të vinë më. Sigurisht që kanë qenë më të ulta. Si vjet i ke më klar? Nuk e di. Po jo nga puna nga numri më i madh i analizave. Si? Tani. Ka rritje se këtë e thash edhe një herë. Me minimumin me minimumin e analizave. Do të dal pak te pjesa e gjurmëshmërisë tani. Është shumë rëndësishme, po profesor. Ndje se e bo kështu si dialog, se s'po i them debat bashkë, po... Personalisht unë nuk dyshoj në dëshirën e punës dhe në angazhimin e shërbimit veterinar. Këtë do në thënë e kam të pa diskutueshme këtë angazhimin e këtyre. Por unë e shikoj problemin, nuk do diskutoj këto që janë reale këtu. Përqindjet e të gjitha këto që kanë dalën e... Nuk ka rëndësi për mua se është antibiotiku tek muskuli i dhis,
apo është tek qumshi Lopës. Është e rrezikshmëria është e njëjtë në të gjitha këto. Dhe nuk e dim ne se fëmia këtë do haj qumshin e Lopës. Profesor, më falë, regjia më kërkon ta mbyll, po sigurisht do ta zgjas edhe pak minuta se besoj është çështje shumë e rëndësishme. Edhe për stafin e regjisë se janë konsumatorë edhe për ne edhe për ata që na ndjekin. Pak minuta. Për mua moment duke u nisur nga dy momente pikante, një që është këtu, për shembull çështi muskuli të dhis për shembull. Merret muskuli, unë e pyeta doktorin dhe më tha që merret nga thertoria, është këtë normale. Tash kjo është kontra analizë. Vazhdon 4 ditë, 5 ditë sa do dali. 1 muaj. 3 ditë vjen përgjigja. Për 1 muaj vjen përgjigja nga isuri. Unë e marr 3 ditë. E merr kohë. Mishi do rinë në thertore 3 ditë. Pra, një kjo, e dyta, me sa di unë, për shembull, vezët e pulave të zonës rurale, që kanë tufa mbi 100 krerë, janë në kontrol. Ato që janë poshtë 100 kreshit, nuk janë në kontrol. Kanë qenë 50, është bën 100. Pse janë në kontrol, profesor? Tashi në kuptimin e, për shembull, të formalizimit. E këto të tjera, për të njohur situatën epidemiologike, kontrolli i vezëve, e këto të tjera. E quajmë të mbyllur këtë. Tani unë di që poshtë 100 kreshit ka më shumë pula në zona fshatare se sa komplekse mbi 100 kresh. Pra, duke u nisur nga këto të dyja dhe nga këto të tjera që thanë kolegët janë plotësisht dakord me këto që thanë profesorët, me këto që tha doktori, është mëse domosdoshme, për mendimin tim, të riorganizohet kontrolli i PMB-ve. Të shkurtohet koha analizave, të rritet numri analizave, të ngrihet një grup i cili të jetë përgjegjës për marrjen e mostave, mos ja ngarkojnë shërbi veterinar. Sepse nuk mundet shërbi veterinar, juve e that qartë atë, të vej deri në Shëngjergj, pa karburant, është i caktuar, makina dhe këto të tjera, dhe të merret me këto. Unë di që ka ardhur përgjegjësa të shërbi veterinar, kam pru qumësht në Isuf. Po, që në ndodhë? A ka një gjopë më falë? Në kjo pikpami... Se me ty e kam pytin, për ty e kam pytin. Po, për sa. Sidomos, organizimi i gjumëshmërisë. Gjumëshmëria tek ne nuk është në nivelin që kërkohet. Nuk është në nivelin e besë. Nuk duhet të vete deri atje. Jo, ti duhet shkosh në rajon edhe se jemi në atë nivel. Po, neve duhet të bëjmë në nivelin e besë, me qëllim sepse atje do vemi. Kështu që nga kjo pikpami, për mua, duhet riorganizuar komplet edhe gjumëshmëria. Sepse, në rasën do vazhdojmë kështu, çdo gjë kontrolluam vezët, vezët janë shitrotje. Pa tjetër. Edhe unë pikrisht për këte kisha pyetjen për ju, në fakt, në lidhje me një mundësi që du t'i kryohet dhe AKVMB-s, ose AKU-s më sakt hy në fermë. Sepse, në qofë se gjejmë një sot, fruta apo perime rezultojnë kur vjen përgjigja nga ISUV, jo konform, lajmërohet ullit, për shemëll, po themi. Është formale për mua atje. Si? Është formale, sepse është do gjë është shqitur. Ja, të themi... Po pra, po në qofë se shkona i në ferën, direkt AKU-ja, përse pas ka AKVMB-ja serën, në fund fundit, aty prodhohet ushqim një i sigur, ose një pikë grumbullimi. Andaj them që duhet të reorganizuar komplet kjo punë me qëllim që një vendim në vazhdo në asaj që tha profesorin, se profesori ka qenë profesori. Dhe jemi drejt mbyllës. Nuk ka një organizim midis planifikimit, AKU-s dhe AKVMB-s. Si pas pikpamjes time, që është e gabuar? Dhe shë përcaktuar në plane, detyrat janë përcaktuar e qartë. Më falë të... Për gjithë strukturë, dhe kombinimin dhe vajtjen në shërë. Një mendim, fash me qësë... Një mendim ndryshë. Mos të vazhdojmë se... Dëgjoni një mendim. Të dëgjoni, po mendim ndryshë. Planifikimin e marrës mostave, planifikimin e numërit mostave, marrës mostave, si pas vitit, si pas muajve dhe si pas qarqeve, e bën ministria. Ja ku ka mundëzimin e ministris. Për kë plan për flasë? Për planin e pesticideve. Êshtë numër, se në kanë në sytë, 439, në shoshe gabim, i 2022. Dhe që planifikon ministria? Ministria planifikon që të merret mosta qershis në mars-prill. Ka qershi, të shi? Planifikon që të merret mostrat, mos të merret mostrat për karotën në janar-shkurt, mars-prill.
që ka karot, prodhim karotët me shumicë. Pra, ky është një planifikim i gabuar. Kush ka planifikim gabuar, dështon. Pra, ndoshta është para të se dalin treg, besoj. Ore, nuk ka, nuk ka prodhim. Qershia, se mos u fut në këtë fushë, qershia minimalisht fillon maj. Që që ti nuk mundesh të bësh analizë qershiet në shkurt mas. Po pra, pra, jemi dakord se ka një planifikim gabuar? Ka planifikim për shumë që mos merët asnjë mostër Kastravecit në Shkodër, Lezhë, në mos bëj një gabim tjetër në Vlorë. Pra, unë nuk e di kush është ai guximtar që thotë ato prodhime që bëjnë në Shkodër, Lezhë, në Vlorë nuk do të ketë morë mostër. Pra, ai që e ka bërë këtë plan për mua ma një përgjithësi edhe ligjore. E dyta, vim të informacioni, unë nuk kam informacion, unë jam pedagog, jam i jashtëm, nuk e di se çka ka. Vim të informacioni që ka dërgu AKU-ja sipas atyre që na ke vënë dispozicion juve. Dhe thotë, janë marrë mostrat dhe është bllokuar prodhimi në ambientet e tregtimit. Pra, ambientet e tregtimit është dyqani, është supermarketi, është kur mostrat në këtë rast janë marrë në kundërshtim me urdhën e ministrës. Sepse urdhë i ministrës thotë do të merren ose në pikat e grumbullimit ose përpara se të futet në tregtimin e shumicës, që të jenë telegrafik. Dhe thotë pastaj për ndjekën e gjurmëshmërisht ne kemi informuar AKVMB-n. Ja lën, pa ja lën topin te dera këtu. Nuk shkon në fushë. Si hajde ma zgjidhni. Hajde ma zgjidhni të nderuar panelist. Ma zgjidhni këtë lëmsh, planifikim, bllokim në qendrën e tregtimit dhe thot pastaj ta ndjekun AKVMB-n. Mua duhet ta mbyll. Kam gol te riorganizimi total i këtij sistemi se është nga më të rëndësishmi për mua. Tek pjesa këmë më pës, ndoshtë ata, jo, është fetoria e fermerit dhe është detyre nga kuaj që duhet ndishet përdorimi. Përstoj se bashkëpunimi i disin institucioneve... Sa janë asgjësuar nga perimet dhe frutat në Shqipëri si pasoj e mjetjeve? Për të mos i konsideruar në fakt kolegët tu veterinerë policë, me qenë se i përmende, një efektiv i Shqiponjave me një polis patrullës përgjithshme. Të dy ndërhyjnë në një ngjarje, kur ka një ngjarje kriminale apo një tentativë. Që nuk presin ai shkot ti se po të njoftoj unë. Kështu që kështu është edhe kjo puna institucione. Jo, pjesa e zero. Është të falenderoj që ishe në zero. Ka dhe një moment tjetër të shkurtër. Të falenderoj që ishe në alerta. Të shkurtër që shërbim veterinari ka deri te tavolina, në tavolina në gojë të njeriu te ka akuja. Kështu që nuk ka shërbim punë shërbim veterinar këtu. Por është bërë. Po dakor, po në fermë mund të hyjë akuja tek ai fermier që nuk ket përdorur për secilin detalu. Jo, ky është gabim. Po duhet të ndërhyjë në rastin e emergjencës. Me ligje kanë treg. Në pjesë të bashkëpunimit nuk janë as inspektorat. Në pjesë të bashkëpunimit. Në marrëveshje me njëri tjetrin mund të vej. Në pjesë të bashkëpunimit nuk janë inspektorat. Po jo. Absolutisht. Si produkt ose shëndet kafshë. Të falenderoj profesor që ishin alert. Nuk kam kohë vërtet sepse kalova gjithë limitet. Hera e parë që e çoj ka gjatë. Zoti Vuksani, të falenderoj. Ishte kënaqësi. Nëse ke diçka për shtuar, ty do ta jap se ke fol shumë pak për sot. Për ta mbyllur me ty. Jo, këtu dolën shumë probleme. Dhe të gjitha rëndojnë... Por kam edhe për ju 20 sekonda me mik. Po, të gjitha rëndojnë ke shëndeti jonë. Në ratë të parë, ne duhet të bëjmë edhe kontrolet të këtu doli të shi, jo produktit përfundimtar, por edhe mënyrën se si punohet në për këto, se këto qoftë në fermat, qoftë në vektorale ose fermat të ushimit. Pra duhet të shikohet protokollet e shërbimit të tyre. Ushimet që marrin, sepse gjitha këto do të ndikojnë të produkti përfundimtar që ne konsumojmë. Zotëris, të falenderoj që ishin alert. Falenderit. Shikues të nderuar, ky është fundi i programit për ditën e sotme. Kemi folur për një problematikë që e gjykojmë të rëndësishme në fakt dhe shpresojmë që të ketë një reagim, në kuadër përmirësimit të gjithë punës, në gjithë zinxhirin, në gjitha hallkat të institucioneve, së pari të Ministrisë Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, e më pas institucioneve të varësisë që është AKU, AKVMB dhe pse jo edhe ISOV sigurisht. Do të shihemi për entën e ardhshme në të njëjtën orë. Mos harroni ritransmetimin çdo ditë në orën 12. Deri atëherë, mirupafshim.